نستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تداشو بلايزر كور الله لرتوار دشيران që të marë hapjet fuqishme feja islame, përgatit edhe njërzit, ose sjell njërzit për bartin e kësaj feje madhështore. Profetis sallallahu aleyhi ve sellem kaloi në Mek vite vujtjesh, mundimesh, lodhjet madhe, dhe vjen momenti kur vinë disa njerëz nga Medinja, të cilët shpirtin e kishin të pastër, prirjet e kishin të drejta, dhe u treguan të gatshëm që të pranonin fen islame. Para se të vinin këta njerëz në Mekë, në Medinë kishte shpërthyer një luftë, e cila quhet lufta Duaf, dhe kishte lënë të vrarë shumë prej parve të tyre. Do më thëmë, kishë ndodhur një luft vlavrasje në Medina. Nevoja për bashkim ishte shumë e madhe. Njëzit ishin të etur për bashkim, për njëri që do t'i bashkonte. Dhe nuk ka dyshim që feja islame është feja që i bashkon njërzit. Të uhidi, besimin a Allah dhe ditë e gjykimit, i bashkon njërzit. A ishë radiallahu anha thot, kene يَوْمُ بُعَاثٍ يَوْمًا قَدَّمَهُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ لِرَسُولِهِ قَدِمَ رَسُولُ اللَّهِ صلى الله عليه وسلم المدينة والقوم قد افترق ملأهم وقد قتل صرواتهم وجرحوا، فكان يوم بُعَاثٍ يَوْمًا قَدَّمَهُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ لِرَسُولِهِ صلى الله عليه وسلم لدخول الناس في الإسلام. Thot pra Aisha radhiyallahu anha, betejë e Buathit ishte një betejë e cila ndodhi si një paraprgatitje për njerëzit për pranimin e Islamit. Kur mbriti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, njerëzit ishin të përçarë. Të parët e tyre ishin vrarë në luftë. Krenët e tyre ishin vrarë në luft, kishin marrë plagë të thella. Dhe kjo që një betejë e cila shërbeu si paraprgatitje për këta njerëz që të pranonin fenë islame. Ibn Ishaku ka përmendur se kur deshi Allahu lartësuar që të triumfonte Islami, që ta ngrinte këtë fe të madhe, solli sa njerëz prej Medinje tek Muhammed a.s. të cilët pranuan fejnë islame. Që një grupë për 6 vetash, dhe për tyre ka qenë dhe Gjabir ibn Abdillah radiallahu anhu, Esad ibn Zurare, e të tjerë. Ibn Ishaku ka të reguar se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u takua me këta njerëz në Mekë. Të takohet në Mekë, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u thotë, men entum, thot kush jeni, than nahnu qawmun min mawali al-arab, qawmun min al-arab, min al-medina, than ne jemi disa arab medines,
النبي صلى الله عليه وسلم من موالي اليهود فنحن نفر من الخزرج فلي من جروب تو فيس الخزرج في المدينه فيني على عاده تشيفوت وفوفنتا النبي صلى الله عليه وسلم افلا تجلسون فاكلمكم وثا الو بولني شد بسدوي ميو فالبو يمد قاتشن قال فعرض فدعاهم الى الله وعرض عليهم الاسلام وتلا عليهم القران محمد صلى الله عليه وسلم افتوي شتي بسون الله تعذرون الله ان يد ذاته مصيبه شوكتي ذا افتوي الاسلام افتوي تبرشافون الاسلام ولزوي اطير القران وكان مما صنع الله بهم في الإسلام أن اليهود كانوا معهم في المدينة وكان اليهود أهل كتاب وعلم وكانوا هم أهل الشرك وأصحاب أوثان وكانوا قد عزوهم في بلادهم وكانت اليهود إذا كان بينهم شيء يقولون الآن إن نبيا مبعوث الآن قد ظل زمانا نتبعه فنقتله فنقتلكم معه قتل عاد وإرم ابن إسحاق قد رجوع سا كتانيرز من يرى سسي يتوين إسلام الله لرتور تا جش جش برسونا سسي وهوذي إسلام نزعمر يشتكشتون Kishte disa fise qifutës që banonin Medina. Qifutët ishin pasues të një libri që e lorë, pasues të Teuratit të cilin Allahu i lartuar ja shpalli Musait a.s. Kishin dhe dije fetare. Dhe kishin informacion se një pejgamber do të dërgohej së shpejti. Prisin kohën, prisin dërgimin e Muhammed a.s. Sepse Muhammed a.s. është përshkruar holësisht në librat e tyre. Ndërsa këta arabët e Medinës ishin idhujtarë, adhuronin idhujt. Kishte diferenca, qifutët kishin një fardije, pasonin një libër qiellor, ndërsa këta ishin idhujtarë. Dhe arabët i kishin mundur fiset qifutët Medinës. Por sa herë që ndodhte ndonjë problem mes qifutëve dhe arabëve, shpërthente ndonjë luftë, ndonjë konflikt, qifutët e ndjenin vetëm të dobë, por u thoshin arabëve. Ka ardhur koha e dërgimit të një pejgamberi. Tani do dërgohet një pejgamber. Ka ardhur koha e tij. Ne do ta pasojmë atë dhe kemi për të vrarë në udhëheqjen e tij, ashtu sikur se u shfaros Fisi Adit dhe Iremit. Fisi Adit që një fis të cilin e shkatërroi Allahu, është një prej popujve të zhdukur. Si dënim, Allahu i dënoi për shkak se nuk e pasuan pejgamberin Allahu të lartësuar Hudin, alayhi salatu wassalam. Qifutët palëgruan fisin e Arab Medinës. U thoshin, tashmë është koha e dërgimit të një pejgamberi. Ne do ta pasojmë. Edhe kemi për të luftuar me ta. Në fakt, është përmendur këtë gjë në librat e hershme se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam do të thonë njerëzit, njerëzit do ta pasojnë. Edhe kundërshtarët që nuk do t'i binden, do të hyjnë në luftë me ta, do të thonë kjo është kuptimi atyre që përmendet. Dhe profeti do të thonë kapet nga dënyra dhe shpartalloi kundërshtarët. Dhe faktikisht në një periudhë për 24 vitesh, profeti 23 vitesh, profeti sallallahu alaihi wasallam arriti që të shpartallonte kundërshtarët e tij. Sallallahu alaihi wasallam. Feja e Islamit përhap në traditën në arabik. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam e përcolli të gjithë mesazhin dinor. Sallallahu alaihi wasallam. Kështu që kur djuan profetin sallallahu alaihi wasallam, më herët ata kishin gjuhë çifutët, që flisin për profetin sallallahu alaihi wasallam, i thonë njëri tjetrit, ta'lamuna wallahi هذا النبي الذي توعدكم به يهود فان والله ky është pejgamberi me cilin ju kanë paralajmëruar çifutët. ف
فلا تسبقنكم اليهود إليه. Than mos ua kalojnë që futet, të mos i besojnë që futet para se t'i besoni ju. Edhe kështu i besuan pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e përqafuan Islamin. Por i than pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, inna qad tarakna qawmana wala qawm bainahum min al-adawati wash-sharri ma bainahum. Than ne kemi lanë popullin tonë në gjendje të mjerueshme. Kan armiqsi dhe urrejtje e përçarje të madhe ndërmjet tyre. Wa asa an yajma'ahum Allahu bik. Ne shpresojmë se Allahu i lartësuar do t'i bashkojmë me thirrjen tënde. Ne do të shkojmë thënë tek populli jon dhe do t'i ftojmë në Islam. Do t'i ftojmë në këtë fe të cilën ne tashmë e pranuam. E do t'u flasim aty për Islamin. فَإِنْ يَجْمَعَهُمُ اللَّهُ بِكْ فَلَا رَجُلَ أَعَزَّ فِيهِمْ مِنْكْ. I thënë nëse Allahu dhe t'i bashkoj ata me ty, nëse kjo fej dhe t'i bashkoj ata njërës, nuk do t'ket njëri më të lartë, njëri më të ndëruar se sa ti në mesin e tyre. Edhe kështu si musliman kthehen në Medinë. Ky që grupi i parë i Medinës të cilët pranuan Islamin, shkojnë në Medinë dhe filluan që të ftonin njerëzit për pranimin e Islamit. Këto njerëz kuptohet që kanë pasërti shpirtërore, ishin njerëz me prirje të natyrshme, njerëz të ndershëm, njerëz të çiltër. Kishin dhe halët shumë të përqarje dhe luft. Dhe kur ngjuan thirrjen e Muhammedit alayhi salatu wassalam, me njëherë zuri vend në zemrat e tyre. Kur ngjuan Kur'anin u mrekulluan dhe kështu pranuan Islamin. Çifutët e dinin që profeti sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Allahut. Për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam është folur në Teurat edhe në Injil. Edhe pse ata nuk e pohonin të fakt kur mbërriti profeti sallallahu alaihi wasallam në Medinë, por pati dietar për tyre të cilët i pohonin të fakte, siç ka qenë Abdullah ibn Selam, i cili pa fytyrën e pejgamberit dhe tha, kjo fytyrë nuk është fytyrë gënjeshtare. Dhe i bëri sa pyetje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e pastaj e pranoi fen Islam. Nësa që futut, nuk e pranuan Islamin nga smira, nga urrejtja, nga inati për Arabët. Sepse thanë, ne prisim që pejgamberi ishte prej nesh, por deri sa është prej Arabëve, ne atëherë nuk e pranuan Islamin. Smira, urrejtja dhe inati bëri që ata të mos pranonin fen Islamin. Allahu na ruaj. Dhe vëllezër, muslimani nuk duhet që të vendos asnjë farë distance mes ti dhe mes të vërtetës. E vërteta gjithsesi duhet pranohet. Nuk duhet që xhelozia, smira, urrejtja, inati ta shtyjë njeriu të mos pranojë fenë islame, flasim për ata që nuk janë islam, apo të mos pranojë të vërtetën për ata që janë në islam dhe kanë diskutim në lidhje me ndonjë çështje. E vërteta ka vetëm një duhet që të ketë tek muslimanët vetëm një mundësi, domethënë pranohet. Që sjellja e çifutëve, ajo e cila refuzon të vërtetën, çifutët me sjellje të keqe e refuzojnë të vërtetën. Sa muslimani, sidoqoftë, e pranon të vërtetën, bëhet pasuesi të vërtetës. Allahu lartësuar na bëf për atyre të cilëve në gjitha rrethanat, në gjitha kushtet, thonë vërtetën, pranojnë vërtetën dhe e pasojnë atë. Në vitin e ardhshëm vjen një grup prej Medinës dhe i japin besën profetit sallallahu alaihi wasallam. Pjesë e këtij grupi ka qenë dhe Ubadetu ibn Samit radhiyallahu anhu. Dhe vet Ubadia radhiyallahu anhu ka sjell
Një hadith, ka transmituar një hadith që shënon Bukhariu në sahihun e ti, ku Ubadja radiallahu anhu të regon besën që i dhanë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dihet që u bën dy beslidhje mes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe muslimanëve të parë të Medinës. E para është kjo për cilën do të flas tani. E dyta është ajo për cilën do të flas në mësimin e ardhshëm. Është beslidhja e madhe, kjo është e vogla, tjetra është beslidhja e madhe. Në beslidhjen e madhe i dhanë besën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ta mbronin ashtu siç mbronin vetët e tyre, fëmijët e tyre. Ta mbronin nga çdo lloj rreziku. I dhanë besën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ftuan që shkonte në Medinë. Dhe i dhanë besën se do ta mbronin, do të luftonin për mbrojtjen e tij. Dhe kështu pejgamberi do të shpërmbulet në Medinë. Kjo është beslidhja e madhe e dyta. Nëse ne tashmë do të flasim për Bay'atul Aqabatil Ula, për beslidhjen e parë, e cila është bërë tek Aqaba. Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu thot: "Kuntu fi men bay'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Bay'atul Aqabatil Ula." وقد بايعنا الرسول صلى الله عليه وسلم بيعة النساء وذلك قبل أن يفرض الحرب على ألا نشرك بالله شيئا ولا نسرق ولا نزني ولا نقتل أولادنا ولا نأتي ببهتان نفتريه بين أيدينا وأرجلنا ولا نعصيه في معروف فإن وفيتم بذلك فلكم الجنة وإن غشيتم شيئا من ذلك فأمركم إلى الله إن شاء عذبكم وإن شاء غفر لكم رواه البخاري في صحيح أتير عبادة رضي الله عنه ترغان فت إشيا نيري براتوري چه إذن بيس محمد عليه الصلاة والسلام نهير نبارتك عقبية فت نه إذن بيسن për ato gjëra për cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u merrte besën edhe grave. Thot, kjo beslidhje u realizua para se të zbriste obligimi i luftës, dispozita e luftës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mori besën që të mos adhurojmë diçka tjetër veç Allahut, e para, besën për besimin i Zot vetëm, për përmbushjen e tauhidit, për adhurimin e Allahut një vetëm, për të mos i bërë shok Allahut. Ky është parimi më i madh në Islam. E dyta, të mos vjedhim. E treta, të mos bëjmë zina, thot. E katërta, të mos vrasim fëmijët tonë. E pesta, të mos i veshim vetes një fëmijë që nuk është i joni. Dhe të mos e kundërshtojmë pejgamberin sallallahu alejhi wasallam në gjërat që na urdhëron. Dhe në fund pejgamberi sallallahu alejhi wasallam na tha, tregon ai, nëse e përmbushni e mbani fjalën, e respektoni besën, do të hyni në xhenet. E kush bën ndonjërin për këtyre gjunaheve, thot, atëherë çështja e tij në dorë të Allahut. Nëse do e fal e nëse do e dënon. Këta hadith e ka shënuar Imam el-Bukhari në sahihun e ti. E ka sjell në kitabul iman. Ky hadith të regon pikat e beslidhjes që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bëri me këta shokë të ti. Pikat për cilat u merrte fjalën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtyre njerëzve, por edhe grave, janë çështjet kryesore të Islamit: tauhidi, mosënimi i pasurisë, mosënimi i nderit, domethënë ruajtja e nderit, tjetër mosvrasja e fëmijëve, që njeriu të mos i vesh vetes një fëmijë që nuk është i tij, të respektoj Muhamedit ose të dëgjoj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ky hadith është dëshmi e qartë kundër besimit xhavarixhve, të cilët thonë se ai që bën një gjunah të madh, bën kufër të madh, del nga feja islame dhe nëse vdes pa bë tobe, do të jetë përgjithmonë zjarr në xhehenemin. Kështu kanë thënë xhavarixhët, një grup që doli nga fundi i periudhës së sahabeve dhe që u hapën luftë shokëve të Muhamedit
alayhi salatu wa salam. Sepse në këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kush e mban fjalën për jush do të hyjë në xhenet. E kush bën diçka për këtyre gjunaheve, çështja e tij është në dorë të Allahut. Nëse do e fal e nëse do e dënon. Përderisa është në dorë të Allahut, kjo do të thotë se gjunahi i madh mund falet. Nëse veprimi i gjunahit madh do ta nxjerrte njeriu nga feja islame, atëre ai nuk mund falet pa tobe. Sepse siç dihet, nëse njeriu vdes në kufër të madh, nëse njeriu vdes në shirk të madh, nuk ka falje kur për ta. Ai gjithmonë ka për të qenë banor i zjarrit të xhehenemit. Përderisa këtu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se çështja e tij në dorë të Allahut, nëse do e fal e nëse do e dënon, kjo do të thotë se ai që bën gjunah të madh, edhe nëse nuk ka botohu për ti, ka shpresë si ta falë Allahu i lartuar ditën e gjykimit, sepse ka thënë nëse do e falë, nëse do e dënon. Nëse ku njëri u vdes në shirk apo në kufër, nuk ka mundësi falje më për ta. Ai gjithmonë ka për qenë banor i zjarrit të xhehenemit. Pasi ky grup të cilët i dhanë besën Muhammed sallallahu alaihi wasallam kthehen në Medinë, fillimisht ata i kanë prirë namaz njëri tjetrit. Por më vonë i kërkojnë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që dërgonte një person të prindte namaz si imam dhe të lexonte Kur'an, të mësonte Kur'an e të mësonte Islamin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj kërkesës së tyre dhe u dërgoi atyre Mus'ab ibn Umairin radhiyallahu anhu. Mus'ab ibn Umair e që një prej trive shokëve të Muhamedit alayhi salatu wassalam, një person i cili është rritur në kushte shumë të mira, por pasi pranoi fenë islame çështja ndryshoi. Nëna e tij e braktisi dhe nga kushtet e mira filloi të jetonte në kushte të mjerueshme, shumë të vështira. Por ai nuk mund ta zëvendësonte Islamin me asgjë tjetër. Ai nuk mund ta braktiste Islamin për të mirat e kësaj bote. Kënaqësia që jepte besimin në Allah, tauhidi, pasimi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nuk mund krahasohej me kënaqësitë e kësaj bote. E thashë jetonte në kushte të mira. Dhe me largimin nga familja, filloi të jetonte në kushte shumë vështira. Por provat, vujtjet, mundimet, varfëria për ta nuk ishin gjatë para kënaqësisë së Islamit, pasimit Muhammedit alayhi salatu wassalam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dërgoi si mësues muslimanëve fillestarë të Medinës. Mus'ab ibn Umair, aleikum salam, atëherë është ambasadori i parë i Muhammedit alayhi salatu wassalam. Është një prej thirrsat që ka dërguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ftimin e njerëzve në Islam. Kështu Musabi radhiyallahu anhu mbërrin Medinë. Dhe një herë bashkë me Es'ad ibn Zuraren shkojnë drejt fisit Banu Ashhal apo viseve të Banu Ashhalit dhe Bani Dhufr. Dar Bani Ashhal wa Daru Bani Dhufr. Shkojnë për të taku muslimanët, për të mësua atyre islamin. Hynë një kopësht që quaj Biru Merak në viset, në tokat e fisit Beni Dhufër. Hynë një kopësht që quaj Beni Merak. Aty vinë edhe muslimanët edhe filluan bisedonin me ta. Normale që Musabi radhiyallahu anhu po të regon të rreth islamit, po mëson të fejnë Allahun subhanahu wa ta'ala. Por dy prej krerve të fisit Aus, Usaid ibn Hudhayrës dhe Saad ibn Muadh, ishin diku disi lartë të vendi. Kur shohin e Saadin dhe Musabin të kësa poflistin me ca banorët Medines,
Sa'd ibn Muadh, i cili Es'ad ibn Zurare, që Es'ad i porrinte me Musabin radhiyallahu anhu. Sa'd ibn Muadh, i cili në atë kohë ishte i dhujtar, Es'ad ibn Zurare ne kishte djalë Tezje. Dhe i thotë Usejdit, thotë shkothot dhe largoja të dy veta që të mos mashtrojnë mendjelehtët tonë, mos bëjnë për vete mendjelehtët tonë. Ishin i dhujtar të dy atëherë. Sepse thot, unë thot e kam Es'adin, Es'ad ibn Zurare e kam djalë Tezje dhe nuk duhet që të shkoj unë. Po ti shko edhe largoj. Po thot Usejdi, mori shtizën me vete edhe niset. Afrohet, kur afrohet, Es'ad ibn Zurare i thot Mus'ab ibn Umairit radhiyallahu anhu. Po të vjen thot njëri prej krenëve të fisit vet. Thot, është njëri me pesh, me pozit në fisin e ti. Nëse ky njëri pranon Islamin, e pranon Islamin dhe fisit, thot. Prandaj, usluqillah e fi, ftoje me qiltërsin fejnë Allahot të lartësuar. Afrohet Usejd ibn Hudejr, që ndron kam afër tyre, dhe u thot, thot, shka keni që mashtroni me ndjelenhtë të tonë? Thot, nëse keni, ndjeni nevoj për vetët tuaja, largohi që këtej. Thot, i kërcenoj për vrasje. Thot, shkoni se në kundër do të vrasë. Por, Musabi radhiyallahu anhu i thot, helleke entejgjis. Fe in radhita amran qabilta wa in karihta kafafta anka ma takra. Musabi radhiyallahu anhu i tha, çmendim ke që të ulesh dhe të më ngjosh. Nëse të pëlqen ato që do të them, pranoj. E nëse nuk të pëlqen, atëherë ke drejt që ta refuzosh ato që të pëlqen. Dhe të na largosh. Ansofta, kale Usejd ibn Hudejr. Usejd ibn Hudejr i thot, thejt drejt. Kule drejt. Ulet dhe Mus'ab ibn Umejr, radhiyallahu anhu, filloj ti të regon të për Islamin, i shpjegoj ati Islamin, dhe filloj të lexon të Kur'an. Thot transmetuesi, se ato dy të dy, do më nëse Es'ad ibn Zurare ka thënë, Wallahi, para se ne t'i flisnim, thot e ndjem që ai do të pranon të Islamin. Kun kene el ishraku vë të tësahunu jadharu ala veqhi, thot shkëlqimi drita duke në fëtyrë në ti, duke që ai do të pranon të Islamin. Pas i përfundua më tha, ma ahsana hadha el kelamu e gjmelehu, kejfe të snauna i dha aradtum të dukhule fi hadha të din. Tha, sa të bukra e në të fjallë, sa të mira ishin fjallet që gjova. Qëfar bëni për ty në të fejnë? Musabi radhiyallahu anhu i thot, të kumu, të gëtësil, vë të gësil e thaubejke, vë të të shahadu shahadet el haqi, vë të salli rekaatejnë. I tha, të qohësh, të marësh gusull, të ushë shahadetin, falësh dy rekate namaz. Dhe normalisht që kështu bën Usejd ibn Hudejr radhiyallahu anhu, pranon Islam. Pastaj shkon edhe shkon kthehet. Kur shikon Sa'd ibn Muadh ishte duke ndenjur me shokët, me miqtë, me të afërmit e tij, me njerëzit e fisit, dhe kur shikon Usejd ibn Hudejrin thotë, ta'lamuna wallahi laqad ja'akum Usayd bi wajhin ghayra al-wajh alladhi dhahaba bih. Fa pra Allah, Usaydi po vjen me një fytyrë tjetër, jo me fytyrën me të cilën shkoi. Ka ndryshuar. Usaydi radhiyallahu anhu shkon për të kërcënuar Musabin dhe Es'ad ibn Zurare, por tashmë kthehet musliman. Kthehet dhe thotë, u tha, unë tha,
nuk pash në gjithë keqe të gata. I ndalova dhe ata e pranun fjallën time. Por i thot Sa'd ibn Mu'adhit, thot Benul Haritha, Yuriduna an yaqtulu As'ad ibn Zurara li'annahum arafu annahu ibn khalatik liyaghfiruk. Usaydi thot Sa'dit, Benul Haritha një fis kan janë afruar dhe du me vra As'ad ibn Zurara nga që e din se ai është djali i tezës tande. Doshte që ta nevrikoste Sa'din dhe të nxiste xhelozin, fanatizmin, që të nisë e dhaj vetë të gjonde islamin. Se në fakt kjo gjë nuk shëndodhë, po do më thënë e shfrytëzoi si marifet, si një taktik për nxitjen e Sa'din që shkonte dhe të ngjonte islamin. Subhanallah. Sa'di radiallahu anhu qohet me njerë, merë armën dhe niset, se nuk të jonde që ata të vrisin djallën e tezës të ti. Afrohet, por nuk gjenë gjonë, filloj të shante, fa kalë mu të shetimen. Musambi radiallahu anhu i tha, që mendim këtë ulesh dhe të më ngjosh. Nëse të pëlqejmë fjallët që do të them, pranoj. Nëse të pëlqejmë, atëherë do bëjmë qatë dushti. Largohemi, largohemi. Se do që ne të largohemi, po largohemi. Ky është kuptimi i këtij transmetimi. Ulet Sa'di radhiyallahu anhu. Pasi ulet, e vendosi shtizën, e nguli shtizën, dhe Musa'di radhiyallahu anhu filloi t'i prezantonte Islamin, i lexoi Kur'anin. Thot, ne dalluam Islamin në fytyrën e tij para se të fliste. Shkak shkëlqimit, dritës të fëtyr. Allahu jep njëriu dritë, shkëlqim fëtyr, kur pranon islamin. E pasaj Sa'di radhiyallahu anhu u thot, çfarë bani kur doni me pranuar islamin, kur doni që të hyni në të fe? Than, duhet që të lahesh, marrësh busull, pastrohesh, pastrosh rrobat, thua shahadetin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, dhe të falesh dy rekat namaz. Kështu qohet, merë busull, lan robat, thot shahadetin, falë dy rekat namaz. Falë dy rekat namaz. Pasi i bërë gjitha këto, pra pasi mori busull, pasër robat, tha shahadetin, falë dy rekat namaz, mori shpatën, edhe unis drejt vendit ku ndodhej populli fisi i tij bashkë me Usaid ibn Hudairin radhiyallahu anhu. Tashmë të dy këta ishin musliman. Ishin dy krerët e fisit Aws, Sa'di dhe Usaidi radhiyallahu anhuma. Kur shikon fisi Aws, kur shikon Sa'di radhiyallahu anhu, thanë, betohemi në Allahun se Sa'di po vjen me një fytyrë tjetër, jo me fytyrën me cilën i ku prej nesh. Kur dalet para tyre Sa'di radhiyallahu anhu thot, o bijtë e Abdul Eshhedit, si më njihni mua? Than, ti e i parë jonë njeriu që njeriu më bujar, njeriu që rrun më mirë lidhjet me njerëzit e fisit, njeriu me mendimet më të qukta. Ajo atëherë u tha, unë thë nuk kam për të folë burrave dhe grave të tuaj deri sa të besoni Allahun dhe dërguar të tij. Pa u ngrysur kjo ditë, Në fisin Benu Eshhel u përhap islami. Çdo burr i fisit Benu Abdul Eshhel kishin pranuar islamin, çdo burr dhe çdo grua. Dhe kështu Sa'di dhe Musabi radhiyallahu anhuma vendosën të shtëpia e Sa'di ibn Zurarës
kthehen dhe vendosen te shtëpia e Sa'd ibn Mu'adhës, aty ndalen, aty qëndrojnë dhe aty I ftojnë njerëzit në Islam. Nuk mbetin ndonjë shtëpi prej shtëpive të ansarve, vetëse kishin të burra dhe gra muslimanë. Kështu pra filloi përhapja e Islamit në Medinë. Mus'ab ibn Umair radiallahu anhu është një prej fituesve të mëdhej në Islam. Ai duhet të jetë shembull për çdo të ri, për çdo të re. Në ftimin e njerëzve në fenë Allahut të rrecuar, Mus'ab radiallahu anhu fillimet I pati të vështira. Para se pranonte Islamin, jetonte në kushte shumë të mira. Pas pranimit të Islamit, fillojnë vështësitë, mundimet dhe varfëria për të. Radiallahu anhu. Por kjo nuk u bë shkak që ai tinte Islamin. Sa në kohën tonë, ka njerëz të cilët me provën e vogël që u bie, kthehen prapë. E lënë fenë Allahut të lartësuar. Dorzohen. Musabi radhiyallahu anhu e kishte ndjekur me vëmendje profetin sallallahu alaihi wasallam, kishte mësuar prej tij Kur'an, kishte mësuar prej tij rregullat e fesë dhe kur shkon në Medinë më njëherë filloi të ftojë njerëz në fenë islame. Këtë punë duhet ta bëjmë edhe ne. Duhet ftojmë në Islam njerëzit e familjes, njerëzit e fisit, njerëzit që na rrethojnë, të punojmë pa lodhje, duke ftuar njerëzit në fenë Allahut subhanahu wa taala. Elus Allahu subhanahu wa taala që të bëjë të dobishme këto që dua, alhamdulillah rabbil alamin, Allahu shpëlbej me mirë.